بسم الله الرحمن الرحيم. Kohën e Musës alayhis salam, kohën e Musës alayhis salam. Njani i shkon fukara, i shkon fukara. Ama fort fukara, fort fukara. Edhe kish pas bajt dru, kish pas bajt dru. I po bajt dru me litar, me kënok, me kënok. Në shpinë, në shpinë. Edhe i thot Musës alayhis salam, i thot Musës alayhis salam. O Musa, sa ti e kelimullah, ti e ai që flet me Allahun xhelleshan, lut Allahun xhelleshan, lut më punson edhe mu një kafë, edhe mu një kafë, një gomar, a një kafë, që të muj me ta, me dalë dhe me blidhë drumë, mu ka ba varë shpina, Musa rej sëram, i tha o Allah, ti të e di gjendjen e robit tanë, ma misa që e di unë, dhe ti e di kërkesën e ti ma misa që e di unë, baju ka po përgjëdi, ty me të lutë. O Musa, thuj tha robit të, le ka lutë Allah në gjëllëshanë mu, për këjshin e vetë, i cili e ka një goma, që ta lutë Zotin gjëllëshanë mu, ati tja jep dy, e që unë t'jap ati një. Ky shkoj edhe i tha, Allahu xhelleshanu hu, do ta mundëson ty, i tha, me pas një gomar për me bajt drum, me në shpinës tane, me nga shpinës gomari, ama tha me një kusht, Allahu xhelleshanu kërkon prej teje që ti ta lutësh Zotin për këshin tanë që Allahu t'ja jep dy. Unë ta të lutëm për ta Allahu t'ja jep dy. Unë do të lutëm sa Zotin tha dhe që ato se shka e ka, ta më jasë du. Unë jam të duru sa i gjelozista që ato që e ka, e me lutë Allah më jadhan dy. Qëka e të kjo me kuptu? Këpë me kuptu se disa njerës, e kanë zilin smundje, e kanë gjelozin smundje, dhe ata nuk mujnë me kujtu mirë për dikën tjetër. Pra ndë edhe Allah u gjelë në shalë, nuk e jepë shira të ati, nuk e jepë shira të ati. Është veçori e madhe e besimtarit, është cilësi e lashtë, cilësi islike, kur njeriu, kur muslimani, ka ahlak nalt, ka moral mirë. Ka thënë pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, nuk ka kur gjah që do të peshon ma shumë në kantarin e robit ditën ahiretit, ma shumë se sa ahlaku i mirë, ma shumë se sa sjellja e mirë. Për që ata, pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam ka thënë, wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, edhe një buzëqeshje e jotja, një ftyrë e keshë e jotja për Allahut tanë musliman është sadaka. Me i nejtë me ftyrë qelën Allahut tanë është një punë e mirë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.